Tick tock, tick tock, tick tock. Përshëndetje, unë jam Arta Abazi, kjo është intervista ime 60 sekondëshe për Prive. Kënga që po e dëgjoni kohëve të fundit. Aurela Gaçe, Fati ynë, shpresë dhe marrëzi. Thashethemi më i madh që keni dëgjuar për veten. Arti është shumë i bukur. Personi që ju irriton më së shumti. Nuk muj me zbulu. A ju kap shpesh gripi. Jam shumë i ndishëm, në fakt. Instrumenti që t'i prish nervat. Instrumenti që t'i prish nervat. Nuk kam ndonjë instrument që m'i prish nervat. Libri i fundit që ke lexu? Është numri i fundit i gazetës Koha Ditore. Ça bën kur çohesh prej gjumit? I laj dhëmbët. A je homofobik? Jo. Prej cilit zhanër jeni fobik? Prej zhanrit më të përfolun kohëve të fundit prej tallavas. Data më e rëndësishme në jetë? 10 nëntor. Bokseri më i mirë? Dren Abazi. Pika jote e dobët? Jam shumë i ndishëm. A je single? Jo, jam single. Marrëdhënia e fundit seksuale? 5 nëntor 1878. Hop. Tick tock, tick tock, tick tock.